Suria e Saf, Medinase, 14 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit Allahun e përlëvdon gjithë shka që gjendet në qije i dhe në tok A i është i plot fuqishmi dhe i urti O besimtar, përse thoni atë që nuk e bëni? Êshtë shumë e uryër për Allahun të thoni atë që nuk e bëni. Vërtet, Allahu i do ata që luftojnë në rrugën e ti të radhitur si të ishin një ndërtes solide. Kujto kur Musai i tha popullit të vetë. O popullim! përse po më mundoni kur e dini mirë se unë jam i dërguari i Allahut të ju. Kur ata u larguan nga e vërteta, Allahu i largoj zemrat e tyre nga rruga e drejt. Allahu nuk e shpije në rrug të drejt, popullin jo besimtar. Kujto kur Isai i biri me tha, o bite Izraelit, unë jam i dërguari i Allahut të kjuë, për t'ju vërtetuar te uratin e shpalur para meje dhe për t'ju sedhë lajmin e gëzueshëm për një të dërguar. Emri i të cilit është Ahmed, që do të vi pas meje. Por, kura i usole atyre shenjat e qarta, ata than, kjo është më e hapur. Kush është më keqë bërës se a i që shpiv gënjeshtra kunër Allahut, ndërko që i bëhet thirje për t'ju nënshtruar ati, Allahu nuk i udhëzon keqë bërësit. Ata dëshirojnë të fikin dritën e Allahut me gojën e tyre, por Allahu e përsos dritën e vetë, edhe nëse këtë gjë e u rejnë jo besimtarët. Allahu është aji që e ka quar të dërguarin e vetë me udhë rëfimin dhe fen e së vërtetës, për të angritur atë më lartë se të gjitha fetë, edhe nëse nuk e pëlqen i dhujtarët. O besimtar, a doni t'ju drejtoj në një tregti e cila ju shpëton nga një dënimi dhemshëm? Besoni në Allahun dhe në të dërguarin e ti dhe luftoni në rrugën e Allahut me pasurin dhe trupin tuaj. Kjo, nëse do t'a dini, është më mirë për ju. A i do t'ju afal gabimet me tuaja, dhe do t'ju shpirë në kopshte në për të cilat rjedhin lumenjë dhe në banesat të mrekulueshme në gjenetin e adnit. Kjo është fitorja më e madhe. A i do t'ju falë edhe dhuntit të tjera që i dëshironi, ndihmën e ti dhe një fitore të afërt. Andaj, gëzoj besimtarët. O besimtarë, bëhuni ndihmësit e Allahut, Ashtu si që thatë dishepujve i saj, i biri me rjemes, kush janë ndihmësit e mi për qeshtje në Allahut? Dishepujt u përgjigjen. Ne jemi ndihmësit e Allahut. Kështu një pjesë nga bitë e Izraelit e besoj, kurse pjesa tjetër e mohoj. Prandaj ne i forcuam besimtarët kunder armikut të tyre, dhe ata dolën nga dhënjimtarë.